Këtë sy ka për ta mbushur vetëm dheu në momentin kur ai do të përcjellet nga jeta e kësaj dunjaje, ku i dërguari i Zotit, këtë hadith shpesh herë ne e dëgjojmë në raste të vdekjeve. Por lus Zotin e madh që të jemi nga njerëzit të cilët kur dëgjojmë fjalët e Zotit nga Kurani dhe hadithet e të dërguarit të Zotit, këto të lënë shenja në jetën tonë dhe e, të punojmë dhe t'i praktikojmë të gjitha këto. Thotë i dërguari i Zotit, njeriun për në varr e përcjellin tre gjëra. E përcjell pasuria, e përcjell familja dhe e përcjellin veprat dhe punët e tij. Pasuria që e ka tubuar në këtë dunja, nuk do të qëndrojë me atë. Dhe ka raste nga historia islame se si njerëzit janë munduar t'jua bëjnë me dije mbretërit e vladëve të tyre, fëmijëve të tyre se e, rasti i famshëm, domethënë mbreti që ka kërkuar nga djali i tij që të varroset me një parë çorap. Po. Por që nuk ka pranuar askush për t'ia bërë me dije se jo nga pasuritë e mëdhaja, shtëpitë, veturat e ku di unë çfarë, por edhe një parë çorap nga të mirat e kësaj dunjaje nuk ke mundësi me i marrë me vete. Familja kthehen dhe e vazhdojnë jetën e tyre, sikur njerëzit ta kuptonin se sa shpejt do të do të harrohen pas vdekjes së tyre nga të afërmit dhe shokët e tyre. Se si njerëzit pas vdekjes së tyre do ë harxhojnë pasurinë e tij dhe jo aty ku ai do të jetë i kënaqur, por në vende ku ndoshta ai dhe kurrë s'e ka menduar derisa ka qenë duke punuar, duke tubuar pasurinë. Ndryshe do të ishte gjendja e tij. Kush do të ngelet me të? Me të do të ngelet vetëm vepra dhe puna e mirë. E vepra dhe puna e mirë do të ngelet me njerëzit të cilët në dunja nuk kanë qenë vetëm rob dunjas, por kanë qenë rob të ahiretit. E insistimi në dunja, dashuria pas kësaj dunjaje, është smundje që në momentin që e kaplon njeriun, është shumë e rëndë që njeriu të shpëtojë. Sepse dunjaja, vlla, njeriun e dehën. Dhe dehja që i vjen njeriut si rezultat i dashurisë pas dunjas, është edhe më e rëndë se sa dehja nga alkoholi ose gjëra të tjera. Prandaj, prandaj Isa alayhis salam transmetohet të ketë thënë se ë dashuria pas dunjas i ngjan një njeriu i cili pin dhe pin alkohol dhe sa më shumë që të pin ai, sa më shumë që të dehet ai, aq edhe më shumë i shtohet dashuria për të pirë, ose aq edhe më shumë i shtohet etja. Dhe po që se i shohim njerëzit të cilët kanë harruar Zotin, kanë harruar vdekjen, kanë harruar llogarinë para Allahut xhelle xhelaluhu dhe krejt fokusin e kanë këtë dunja. Se si veprojnë, si punojnë, si angazhohen, ngelim pa asnjë koment, thjesht vetëm duke thënë, e, po a nuk mendon be filani se ka me vdek. A besimtari, muslimani, duke u bazuar gjithmonë në këshillat profetike të të dërguarit të Zotit, si duhet të punojë, si duhet të veprojë, punoni për këtë dunja, angazhohuni me këtë dunja, aq sa do të jetoni në të, dhe angazhohuni me botën tjetër, aq sa do të jetoni dhe aq sa do të jeni në të. Pejgamberi i Allahut, sallallahu alaihi wasallam, ka bërë një jetë shumë të thjeshtë, edhe pse për Zotin e Madh. Ka pas mundësi ta ketë jetën më të mirë nga gjithë mbretërit e dynjas. Dhe prapë të ishte pejgamber. Dhe prapë të ishte i dërguari i Zotit. A e zgjodhi këtë? A e pëlqeu këtë? Jo, vllau jem nuk e pëlqeu. Por ne që themi se jemi në rrugën e tij, ne që themi se ndjekim shembullin e tij, ç'ne ne gjithë këtë dashuri me këtë dunja?